Stoku i borxhit për sigurimet e papaguara shoqërore arriti në 17.7 miliard ose 144 milion euro në fund të vitit 2021 me një zjarim 4.1% në raport me fundin e vitit 2020, raportoi Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve. Nga viti 2018 në vitin 2021, borxhi ndaj sigurimeve është zjeruar me 3.9 miliard lek, rreth 28.8%. Detyrimet në këtë zëmjav sensitiv, përveç se po rriten me shpejtësi, rrezikojnë të jenë një plagë thellë sociale në vitet në vijim, pasi do të privoj punojësit e sotëm nga pensioni nesër. Sipas revistës ekonomike Monitor, nëse kjo shumë do të ishte derdhur në arkën e sigurimeve shoqërore, do të ishte mjaftueshme për indeksimin e pensioneve me inflacionin së paku 5 vitet në vijim. Numri i debitorëve dhe shuma e detyrimeve të papaguara ndaj sigurimeve shoqërore po rritet ndjeshëm nga viti në vit, me gjithë masat shtrënguese në legjislacion pas shuarjes së detyrimeve në vitin 2014. Kontrolli i lartë i shtetit, pas një inspektimi në skemën publike të pensioneve, gjeti se rritja e detyrimeve në vitin 2020 ishte sa 75% e deficitit të skemës së pensionit të qytetit, me një zjerim 5% në krahasim me vitin 2019. Të dhëna tregojnë se 94% të detyrimeve ndaj Institutit të Sigurimeve Shoqërore zotërohen nga sektori privat dhe kryesisht biznesi i madh me 63% të shumës dhe pjesa tjetër nga biznesi i vogël. Entet publike zotërojnë rreth 6% të totalit të detyrimeve. Detyrimet e akumuluara, të cilat duhet të shkonin për llogari të arkës së sigurimeve shoqërore, kanë krijuar efekte negative të shumëfishta në kushtet e mospagesës së sigurimeve. Buxheti i shtetit duhet të subvencionojë nga taksat e përbashkëta skemën e pensioneve për të kryer pagesat për përfituesit aktual.